qysh në orët e mëngjesit këtu në magistralen Prishtinë-Fush-Kosovë ka ndodhur një aksident ku janë përfshirë 5 vetura. Raportohet për 10 të lënduar, ndërsa asnjë nuk ka vdekur. Kemal Spahia, i cili ishte i përfshirë në aksident, por që nuk ka pësuar lëndime rëfen se si ka ndodhur aksidenti. Unë jem kohë ka vipi Fush-Kosovës, ka këthina më shku në pazar, të kjereve, edhe jem kohë nalën semafora, edhe një ndërku që këtë kjeri, që këtë gjypi, veç kërë këmë pa, kërë ka hypë nalë, këmë pritë për më pëmë bjenë mu, mu nuk këmë ra kështu me hypë nalë, veç këtë tjera të kjeri i ranë. Ka ka orë? A i ka orë për Prishtine, a këtë tjetëri që është që atje nalë, a i ka deshtë me ka përcuje në semafora, mu këthy për Prishtine më shku, pe pazarit. A ti i ka ra, tani ka dalë të trenon të rrugës, edhe i ka ra të një tri kjereve. Në aksidentin e sotëm ose keqi pësoj një fëmi 9 muajsh, nëna e të cili gjendej në këtë vendngjarje derisa po kërkon të lëmosh, ndërsa nën të lënduarit të tjerë pas trajtimit mjekësoru lëshua në shtëpi. Një bebe 9 muajshe është e lënduar seriosisht, ku është konstatuar lëndimi kafkës, do me thonë është një fraktur, është konstatu fraktur e kafkës, nën të tjerë të lënduar, apo pjesmarë, në aksident trafiku, këta janë kryesisht me lëndime të leta, trupore, me gërvishje në pjesë të ndryshme të trupit, po ashtu edhe ndaj ndrydhje, të gjithë janë trajtuar dhe janë lëshuar në shtëpi, me qenë se nuk ka pas nevojë të pranohen në raportet e tjera. Policia e Kosovës ndonë se nuk i ka sqaruar rrethana të këtij aksidenti, u bën thirrje të gjithë pjesëmarrësve në trafik që të respektojnë shenjat e komunikacionit dhe të përshtaten kushteve të rrugës.